Oh, Skoqa bani shkriti. Po menon që pëngjall grun. E rejdesh. Qyshe ka shkruaj nalt, kanë thonë të mëqmit. O jam të ekshyrë që të qike në valdetit. Po e rej me tjetim. I kanë metë këtë punë të shpis. Krye jove që këmë krytë pomet. Ma kanë gjithë tjetërën. E më artu me herë. Po bre, po të mi lazim. Qashtu është, po... Unë në hitësëm po bëj gajret. Edhe ty bë, qashtu të dhimen, sa herëm ke bli diçka me 100 fjallë. A me ju avë bëth mien, me javë rritë, me javë i shy. Shëmë mirë dini më në mësumive. A nuk do më me shti thmine hujnë hisët thmive dhe vetë? O Jakub, nuk thashu në me shti thmine në hise. Ja kanë morë thmine. E i kanë thonë të kalonë ona. Qysh mërë në shëherë, hante, disa kushtë në shëherë me unë. Mërë në të kushtoj sa të donë parët e minja janë, unë e paguj. Po të bëri, po ta. Që the? Thash ma si po shka në shëherë. Mërë do së të teshave dhe dëbrëm të bukve. Nuk është let me morë grueve sa me gatu një kashore po ke me këqyrë thminë. Kanë rru kohë në tash, këto trejat nuk janë si nona tona që shënë konë për porë. Ane, se kumë pirat, ja hekin temperaturën si me dorë. Pëse si hekshë nonës, pra? Të më falësh, Sarandë. Unë e për të mirën ta me e pata. Qashmo, pas ke pasë më knoqë. Mu më dhime qika ti, e ka shtinë mogje, lanë është për lanë, edhe ty bën t'ja ditë, mësoja ka ditë, nonë sojna.